Ta dhe kanë bo batar. Mos mujta me gjetë. Sa anëtarë the janë të vramë prej familjes tonë? Prej tetë janë. Tetë. Se baba... Dy i ki të zhduk. Baba edhe, edhe mixha m'u kanë vrarë në luftë që më pëllosë. 6 vjet, po. Jem jetu në jetë, do me thonë jetim. Tani që lufta me murë edhe 5 ka, vllaun me dy djem të mdhaj dhe dy të mitë 5. Një djalë i vllaut është i zhdukun dhe një i jemi i zhdukun hala s'u mun i gjon. Kush tep diçka dikun unë e thom vëllai nashta ka ka qytu ajo zot. Qaj me pas bo ton një ven ren qysh jon në kontre mos isha mërzit pse e di qi e di qi për pa për pa vujte për pa dhon të dhimbshme nuk mun e merr të këndshme. I qytu. Ma a tu punu shteti për qit punë qitash? Për ZTT qitash jo. Që 24 vjet shkun edhe pasha Zotin se më ka ardhë insani Zotit në derë me thonën që a po mërzitesh a qysh pi qana çka je a tek je e hën që cigare ja plashin met ja më mshaja diçka. Tek Halil Kastrati 3 vjet kom kom apliku kishe për mu mu maru shpia, se s'mu ka pas maru mas lufte hiq, për mu mu maru shpia, se është e granatune, jenë konë 2-3 herë gazetarët, këtu o shpia granatune në qaja. Edhe më kanë thonë ata gazetarët, nuk o kjo për banesë, kjo duhet me ko muzej, e jo me bujte me nejtë në të. 3 herë, 3 vjet, s'ke reni, doshti Zoti shkon edhe Halil Kastrati, isha i shefi i komisionit kishe, aty tha, Bajram herë për të del në rend pore, të në herë të mramin, tha, se për qëllojnë do ma ngusht. Tha veç kam një fjalë të mirë, thash, he, të gëzushme. Tha, kum një, tha, Halil Kastrati, po vike, tha, në qëtë javë në Llogos, që vjen ai, tha, po ta bëj për hajr shpi. E po shë Zotin i shkon orë ku erdhën që të gjashtë. Ata tre një herë hinën me kamera, e Halili me dy tjerë të dyrë të nalë që atje dy kerre, kur i thanë, tha, jo, thirre Halili që do të në ardhë Halili, erdhë Halili. Hinëm të shimbetje, dhash që të farë deklarate, krejt të gjyshë është, edhe ma ranë, vëllai, ma marun që të shpi. Po. A i kishe thonë naj sen qeverisë që tash? A? Qeverisë, a i kishe thonë naj sen? Që kom i thotë, tash u kalu, s'kom çka thonë, veç, inshallah, është drejtësia, e vjen drejtësia në herë në vend, e ja dim njoni tjetrit kimetin se s'di çka i thotë. Tash a pishe, që 20 parti hinën që të pej luftën tash me thonë, e krenaj, kur për një nuk met pa ja dho shkelmat, ky s'din, ai s'din, ky s'din, ky bën, që është që ja pishe. Po. Bac shumë faleminderit. Tek deri që tash, deri që tash, pishuhem drejtësi s'ka kërkun. Çka dhe me bo plaku i shkret me 100 euro. 100 euro pasha Zotin nuk i doli një laqe, mas pari mu s'më doli një laqe. Për shumë të senet që buj, e çka me bo me të, qysh mu bo i dali. As social nuk o kësë, nuk o. As një sen hiq, jashtë në rrogat e veta populla, dejt mojën mirë, kur të mojën mirë, hajtë tash. Tjetër sen s'di çka thonë.